Në qendrën e vaksinimit në Ferizaj, mbarvajtja e procesit të vaksinimit është duke shkuar në rregull. Dhe deri më tani janë vaksinuar rreth 25.000 qytetarë të komunës, të cilët janë të regjistruar përmes platformës e Kosova. Shefja e shërbimit të vaksinimit Drita Nazifi Emini tha se bashkëdhetarët tani mund të vaksinohen me dozën e dytë edhe në Kosovë, por paraprakisht të bëjnë terminet. Procesi i vaksinimit ende është duke zbatuar planin shtetëror të vaksinimit, i cili është i paraparë nga Ministria e Shëndetësisë. Në platformën e Kosova duhet patjetër të bëhet caktimi i terminit për personat të cilët dëshirojnë të vaksinohen dhe janë të përcaktuar grup moshat mbi moshën 18 vjeçare. Në këtë rast mund të them se ne ende jemi duke vazhduar edhe me dy llojet e vaksinave, pra jemi të furnizuar dhe duke aplikuar edhe vaksinën AstraZeneca dhe po ashtu edhe me llojin e vaksinës Pfizer. Ne ende jemi duke aplikuar edhe për dozat e dyta për mërgjimtarët tanë, të cilët dozat e para i kanë marrur në vendet e tyre, dhe tani për terminin që i kanë të caktuar me dozat e dyta, është mundësia e marrjes edhe për ata, për këto dy lloje të vaksinave ne që i disponojmë edhe për qytetarët tanë. Mirë po edhe ata duhet të aplikojnë patjetër në platformën e Kosova që të caktohet termini që të vinë edhe të vaksinohen me dozën në dytë të vaksinës. Vaksinimi për shumë qytetarë ende po mbetet pikpyetje dhe një hezitim nga ana e tyre, ndërsa rëndësia e vaksinimit sipas drejtuesit së shërbimit të vaksinimit është e vetmja zgjidhje që qytetarët mos të atakohen me variantin Delta. Është shumë e rëndësishme se imunizimi me dy llojet e vaksinave dhe në fakt imunizimi i plot mund të them kur një pacient apo një person vaksinohet me dy dozat e vaksinës dhe kjo është një mbrojtje më sigurt edhe për variantin e virusit që mund është Delta që pritet të filloj edhe të përhapet edhe tek ne më tepër. Pra një pacient i cili është i vaksinuar me dy dozat e vaksinave do të ketë një mbrojtje më të mirë shëndetësore që të mos jetë i atakuar me virusin i cili po pritet të vijë së shpejti edhe tek ne. Ne në këtë rast mund të bëjmë thirrje edhe një herë për mësimdhënësit të cilët janë të interesuar, është mirë të fillojnë të vaksinohen edhe me dozat e para që të arrijnë të marrin edhe dozat e dyta para se të fillon procesi mësimor i cili është shumë i rëndësishëm edhe për shëndetin e tyre, por në veçanti edhe për mbrojtjen edhe nga virusi Delta që tani e presim edhe shpresoj që nuk do të ketë shumë pacient që nuk do të jenë të vaksinuar. Ne kemi një numër aktualisht mirë të furnizimeve me vaksina, nga se furnizimi sërish bëhet edhe në bazë të numrit në platformën e Kosova, në bazë të termineve të cilat janë të caktuara në platformën e Kosova dhe çdo pacient është i gatshëm që të aplikon, por edhe ne do të kryejmë shërbimin ton të imunizimit duke aplikuar llojin i cili do të përzgjedh vetë pacienti. Stafi i shërbimit të vaksinimit thonë se respektimi orarit të termineve është shumë i rëndësishëm për mbarvajtjen e punës, ndërsa kohën e fundit bërehet një përgjegjësi më e madhe ndaj orarit nga ana e qytetarëve. Është shumë e rëndësishme edhe zbatimi i orarit i cili është i përcaktuar në platformën e Kosova. Kjo rezulton edhe me një rregullsi në procesin e imunizimit, pra tani është zbatimi i rregullt nga vetë qytetarët, por është një përparësi për ata se duke zbatuar orarin i cili është i përcaktuar në platformën e Kosova, do të jetë edhe një komoditet nga se dhe ata nuk do të presin gjatë, do të respektohet orari dhe do të jetë një komoditet edhe për pacientët të cilët vinë të vaksinohen, por edhe tek ne në procesin e imunizimit do të jetë një mbarësi. Në javët e fundit në Kosovë, numri i rasteve pozitive me infeksionin COVID-19 është në rritje, ndërsa sipas ekspertëve, zgjidhja e vetme dhe e duhur është vaksinimi.